Po ne jo ne provimin pranuse ku majtën teatrin nota. Provim pranus, do më thonë me profën një tjerë, Faruk Begullin, po. Teatrin nota dhe qa që më konë si klatë malë lirak. Po, ha? Po të kalëzaj që dhe jem dalën s'kenë ku më thonë në zëtë në koftë për mu kje punë, shala e si, mus koftë. Kitu drëdhë, shatë më thonë. Ja, pas ke marri nato, dhe s'tash se jo, admetet të kujtesa. Jo, që t'ash për të kalëzaj, do më thonë qash u drëdhë shatë para se me dalën s'kenë. Kit munal me fry me kezë, dhe shatë kanon mërdzu, ish adën, upa, kitë shpresat. Po. O pasha zotin si jem dohal kur se harre dam dritat se shisha mo kërka në publik. Kit ndrova do më dhëmë si njeri, që shu knaqa. Full publik, tu kesh tu asë, u ta shu në pas në bëti shka këtë. Kum dal në atë bifejn e odës kum nejt. Edhe ta shardhe një lber bar dhe do kolik plët asë, tu ma uru, su me dhe me ku pranove ti. E kam pe odës dhe një shpit 2 km, alarg dhe një shpit më shku kam të kajt, pikzimit, pasha zot. Alo se desha e pranua e, pikzimit. Êshtë e vërtet që vjen. Provim pranus, apo se unë jam gjenerat pak ma... Ma vonë, ma vonë, kështë që une në fakultet, aty e kemi pos, ta jep ka të ndjesin që me dal të atër jo, e aty ka qenë shumë problem, se i nishe, mra pa vish një gjam të kando, edhe si një loj zyre ku ka qenë, profesorat aty të rështum, edhe e preqa kemi qenë vesh një 6 djemë kritika kanë qenë 120, 124 kështu komplet kemi qenë edhe asë një shkronjë, asë një gjerëm se kom thonë diri sa kom hi momentin kur kom hi, ka ndryshu gjithë shka edhe tu ka qenë të voja.